Kryetaria Bashkisë Durrësi të Mirjanës Sako ka qenë sot në Manz, së bashku me kreun e qeverisë Edi Rama, për të dorëzuar 230 apartamente të përfunduara në lagjen e re, të rindërtuara pas tërmetit të 26 nëntorit 2019. Gjatë fjalës së saj, përveç falënderimeve dhe entuziazmit, kryebashkiakja ka bërë një bilanc të punës së bërë në lidhje me procesin, duke u shprehur se rindërtimi nuk është propagandë, por punë dhe fakte. Rindërtimi, shpeshherë kam dëgjuar që është propagandë, por në fakt ne të gjithë e dimë shumë mirë që rindërtimi është punë dhe fakte dhe mund të rendis disa prej tyre. Ne kemi arritur që gjatë vitit 2020 të japim 6.000 bonus e qëraje. Kemi dhënë 15.000 grant të rikonstruksioni, ku 405 pallate të rikonstruktuara kanë bërë të mundur që të strehohen mira familje. Kemi ndërtuar 265 njësi individuale në njësi të ndryshme administrative, ku vetëm në Manz janë 140 shtëpi të përfunduara, ku sot familjet jetojnë në kushte shumë herë më të mira se sa i kishin shtëpiat e tyre më herët. Nga ana tjetër, kemi përfunduar këtë lagje të re model. Jemi në zbatim të lagjes së re të spitalës dhe të 8 pallateve pikësore që ka filluar në qytetin e Durrësit dhe kemi përfunduar 16 shkolla të cilat sot akomodojnë 8086 nxënës dhe fëmijë të cilët kanë kushte shumë të mira, njësoj me moshatarët e tyre kudo në Europë.